Një parë raportimet që vinë nga fondi kursimeve pensionale, ku është raportuar pra që karën faqja fillimisht e kësaj dhe e që kjo kishte përpasojnë base edhe sulmet kibernetike, keni informacione jo se si mund të kënë ndodhur kjo? Jo, nuk ka dhona se ka pas ndo një sulm, s'po ku sa unë njëm djeni, naturisht se probleme mund të kënë, si shdo faqe kjo valet të si dhe sa e kanë përgatitur për mu përbohër me një fluks të qytetarve. Si do që tjetë, unë menoj se trusi e ka mendu mirë edhe sigurin nga rreziqet që mund të vinë në fushën e krimeve kibernetike. Fatkesia në përgjithësi që ndronë se në Kosovë për fatkesh munges të infrastrukturës ligjore nuk ka një autoritet që ndronë që kryo një siguri kibernetike, por institucionet janë të obliguar dhe të dytyruar në mënyrë të panvarur të kenë mranda tyre njerëzit përgjegjës, specialistë të kësaj fushe që të kujdesen për siguri. Gjatë një proceset të tilë, themi këtë aplikimeve ku detyruat të ipen të dhenat personale, a mund të ketë rreziqe të tila? Por jo vetëm këtë rast në mënyrë permanente rreziqet jo në evidente, jo vetëm nga njerëzit e papërgjegjshëm rënda Kosovës, por edhe nga jashtë Kosova dhe ata që miren me këtë fushë vetëm janë në djeni se vazhdimisht ka sulme nga shtetet ndryshme, natyrisht se personat duhen e autorizuar dhe personat përgjegjshme mënyrë të vazhdueshme përballen me këto rreziqe. Rreziqet janë permanente, por sido që dihet unë kam besim në njerëzit që punojnë në fushën e sigurisë kibernetike se do t'i përballojnë. Nuk besoj se do të ketë ndonjë sulm të veçantë në këtë rast, sepse institucionet e Kosovës, por bashkëpunim edhe me partnerët në rajon e më gjërë faktikisht janë duke marrur vazhdimisht me këto gjëra të sigurisë në fushën kibernetike. Çka duhet të kenë parasysh qoftë qytetarë, qoftë institucionet në këto raste? Po si që, jo rastisht ka qenë në dhe ajo fushata, do mënë kujdes në internet, të dhonat personale jënë shumë me rëndësi, pra ndaj edhe aplikimi kur bëhet du të më bëhet nga vetë personi me ndojë, përshka këse kemi të bëjmë me disa zona që edhe ligjërisht nuk është lejune që ti i tyti. Edhe në këtë rrasë mesazhi im është du të kemi kujdesë kur aplikojmë dhe të bëhet me gjitha to të kemi edhe një siguri personale në dëmonë në aplikim që dëmonë edhe rrëdhja e tjetë dhe mos përfundon diku tjetë, pastaj naturisht me pas punë sektori i krimeve kibernetike brenda ministrisë që politisë Kosovës mu marën dëmonë me ndjekim. Më mirën ti përandalojmë që sa ti ndjekim. A është dashën base pak kur dhjetë që një numëri i madhë qytetarëve do të frekuentojnë një vefaqet e saktuar që më herët institucionet të mërnin masa për ta parandaluar të imi një rëzik të mënsh? Po unë si që thash kom besim se institucionet tona jënë pregaditur dhe qështja e trusi do dhënën është tash edhi këtë gjatë e përfullur dhe unë besoj se atë që janë të autorizuar mënda institucioneve i kanë marrën masat. Naturisht, unë kom një përgjësi tjetër në këtë drejtim për me i koordinu dëmonë institucioneve naturisht me i mbështetë edhe me këtë ligjore dhe aftet në ligjore që ata të cilët bëjnë sulë me kibernetike të mëndonën të ndiqen nga organet e ndjekës edhe pasaj nga drejtësia. Unë të thashë kemi një mungesë të infrastrukturës ligjore, shpresoj se ligji që ka përfunduar tash shumë shpet, do të kalon për mes qeverisë në parlament dhe ta kemi një nivel edhe më të lartë në fushën e sigurisë. Mirë, atëherë, faleminderit shumë, zotë Berisha, për kohën që këne gjetur për të realizuar të lidhje. Faleminderit, sukses.